kush i financon kuvendet luksoze, gazetar i njohur plas deklaratën e fortë. Gazetari Denis Dyrnjaja, duke komentuar kuvendin e Berishës, tha se ishte e gjitha e mirë menduar, pasi askush nuk investon shumë aq të mëdha parash në kuvend, që më pas të bëj kryetar dikë tjetër. A i tha se Berisha nuk i kukur nga PD-ja e mbajti gjithmonë të vetën. Të investohen gjitha ato para për kuvende luksoze me buxhete që nuk bëhen kur publike e të bëhet kryetar dikush tjetër sikur nuk shkon. Paguhen para, investohen para për vete, jo për tjetrin. Berisha nuk e mori PD-n, të vetën e kishte. U shpreh Dyrnjaja.